në këtë konferencë të sotme kemi të ftuar dy lojtarë të kombëtarës, Armando Broja dhe Endri Çekiçin, që të dy prurit të reja. Mund të fillojmë një herë me pyetjet për Brojën fillimisht dhe pastaj vazhdojmë me Çekiçin. Lëviza në Hollandë në Vitesse për një vjet lon, din se Chelsea ekipi i parë kanë formosur dhe një sulmues tjetër, edhe është mirë edhe për mua, jam i atin jam i vogël ala 18 vjeç, edhe është mirë për atin me morë me lujtë dëneshe me ekip parë, edhe i kanë Hollandë edhe me lujtë me Vitesse në ekipin e parë, edhe Sevilla është të shku shumë mirë, edhe është jam atë për një vjet, edhe në shofë se parashitë të mirë atje e këthihim me në Chelsea, edhe kam mundësi mi hi në ekip parë Chelsea me lujtë edhe neshe atje në Premier League. Armando, 18 vjeç në kombëtare na, emocionet duhet janë shumë të mëdha për të ftes. Po, janë shumë të mëdha, din e Allah se thashë jam i vogël, 18 vjeç edhe më kanë thirë ekipi A, edhe jam shumë i kënaqur se më kanë thirë ekipi A, edhe janë shumë din lojtarët më të mirë si moshat për shembull 21 dhe 19 luajnë më shpejt, janë më fort, edhe e këtë futboll kam qef me lojtë, din edhe është shumë më mirë. Por mes kësaj kënaqësisë që do dha kjo ftesa nga trajneri Reja, erdhi ajo surpriza që na befasoi të gjithëve. Do të mungosh ndeshjen me Bielorusin për shkak të një kartoni të kuq që ke marrë me kombëtarët e moshave. Besoi ka pak zhgënjim. Po, nuk luaj ndeshjen e parë se ka marrë karton kuq me U19-et, po është mirë se ka marrë me ekipin, jam të shtëvit me ekipin, jam kanë me çunat. Janë shumë të mirë, edhe inshallah edhe ndeshjen e dytë më fut edhe në një minut, po në qofë se nuk më fut, ashtë tina shmirë me kenë me ekipin me mësua e gjana. Armando, po, qëfar ti ke dëshirën me lujtë, me gjithë se thua që jam shumë rritë, po ti si e ndjen veten, a ndjen veten i gatshëm të kesh një pozicion, a e shef se ti vlen për të futur direkt që në të ndeshje, edhe në që se nuk je akoma njohur me shok të ekipit, me lojën e qunave tjerë? Po, një ashtu, e së të vite, edhe në koptohëm e bashk me lojtarët, kur së të vit na koptohëm së lunë një anë i tjetërin, edhe në dhe, në shala, edhe në më fut neshën e dytë, po, edhe në që thashë, në shofë se nuk më fut, është e experience mirë, me kenë me ekipin A, po, në shofë se së të vit e mirë dhe luj mirë, thamë se merë në shala do minuta. Në kështu fillojnë tonë, kërë në vogël, fillojnë edhe 10 minuta në neshe, 20 minuta në neshe, po edhe për mua edhe jam shumë kënaqësi se kam ardhë këto me ekipin parë, edhe inshallah më fut edhe 2 minuta edhe mundem me trugu të trajnerit, se më lojtarë mirë për shemb, atyre më fut edhe ma shumë në grumëllime atyre edhe neshe atyre, edhe njëtë kam, si me thonë, target me qivë. Bala, Cikaleshi, Sadiku, besoj që ti i ke ndjekur, se sigurisht ke ndjekur në gjyra kuqezi. Kujt mendon si i ngjan më shumë dhe a mendon që ndoshta mund t'i parakalosh 7-3 për të luajtur ti dhe për të kthyer ti në pikë referimin përfaqësuese? Të tre janë lojtarë të mirë. Kanë bërë shumë për Shqipërinë. Atë edhe i njoh mirë lojtarët, janë djemtë të mirë dhe lojtarë të mirë, po on si më thonë, unë jam i lojtar different, a kupton, luj futbol different, për shemë, unë thamë si, ndoshtë jam ma shpejt e gjana dhe mune mi hi mra pa mrojtësave, mune më ardhë dhe në topat me driblim. Armando, i huazuar nga Chelsea të viteshe në elitën e futbolit holandez, cili do tjetë objektivi jot për këtë sezon të viteshe dhe sa beson se do të rikthesh të Chelsea për të qenë protagonist pastaj në Premier League? Në Hollandë kam qef më bërë shumë gola me Vitesën, edhe i shala në shofë se parashit e mirë mune me këthy në Chelsea, edhe me marri vend pjesën në skuadrës parë, edhe me lujtë du neshe atje me në Premier League edhe për shemë FA Cup o në i tournament shto, edhe i shala po shkon mirë. Endri, mirështë erë dhe në komtare, e ke pritur shumë ftesën nga komtarja A, edhe gjithë opinioni ka kërkuar që Endri të jetë, si ndihesh për këtë grumullim, qëfar pret nga këj grumullim i parë nga trajneri Reja?
Siç e thate edhe ju, është një ftesë që kisha vite që e prisja dhe është një ëndër e kthyer realitet, por tani që ëndra u plotësua, besoj se duhet të kemë ëndra akoma më të mëdhaja, dhe duke filluar që nga dita e djeshme që u bashkova ekipit, duhet ta tregoj veten se përse kam ardhur këtu, edhe që trajnerit shikojnë nëse mund të mbështetet e mua apo jo. Unë jam i lumtur që jam këtu dhe shpresoj të jap maksimumin. Në fillim me erdhi te lista e pritjes, por në asnjë moment unë nuk e humba besimin. E rëndësishme ishte që po vija pas një sezoni të mirë edhe dhe me ekipin e fillova mirë përsëri sezonin dhe isha i bindur që një moment do vinte ftesa. Për sa i përket formës që po tregon skuadrën tënde, si ne kemi parë edhe lëre të mira dhe asist, kemi parë edhe gola, po si e shpjegon të ndjehesh kaq shumë mirë atje? Po që nga momenti që fillova të luaj atje, më dhanë mbështetje maksimale drejtuesit, edhe trajneri dhe normalisht edhe psikologjikisht ndihesh më i lirshëm. Dhe kam besoj se kam arritur të tregoj potencialin tim në atë ekip dhe arsyeja kryesore është psikologjia. Endri, kam parë një foto në profilin tuaj në Instagram me Laçin, me Barnen edhe me Manajn. Manajn ishte ai që e provoi i pari, më pas edhe ju të tjerët. Kur ishit atëherë në tek profesuesi 21 vjeçar, vesh kundër një herë mendje që të katërt po bashkë mund të ishin kombëtarën e parë në grup. Edhe atëherë te unë 21 kishim një ekip mjaft shumë të mirë, edhe për gjithë ne besoj se ëndra ishte që një ditë të lozim për kombëtarën na. Edhe ja ku jemi sot, edhe pse ndoshta nuk na i priste mendja që do mblidhemi të gjithë së bashku, por secili besoj se në vetvete e kishte atë dëshirë dhe atë ëndër. Shiko, ka ndodhur me lojtarë që janë thirrur në përfaqësuese, ndoshta nuk kanë qenë në plan që në momentin e parë, por ka ndodhur diçka për shkak të mos zhvillimit një apo dy lojtarëve kanë ardhur në përfaqësuese, po themi si plan rezerv. Por ka ndodhur që po këta lojtarë në një mënyrë apo në një tjetër e kanë bindur më pas trajnerin dhe janë kthyer më pas titullar pa zëvendësueshëm. Mendon që ndoshta mund të jetë edhe rasti yt ky? Siç e thash, unë nuk e shikoj fare ashtu. Në moment që jam pjesë e ekipit, qëllimi më është vetëm të jap maksimumin dhe shpresoj natyrisht që të marr minuta në këto ndeshje dhe të ndihmoj ekipin. Shpreson marrësh minuta, po besoj që më ekzaltuese, më emocionuese për ty do ishte të shënoj gol. E festove me gol ftesën nga trajneri Reja, je mësuar të shënosh shumë gola te kombëtarja 21 vjeçarëve, ku ishte një prej elementëve kryesor. Kur mendon se mund të vijë ky goli? Si fillim besoj se qëllimi kryesor është që të filloj të marr minuta dhe pastaj hap pas hapi shpresoj që dhe goli të vijë.